Përshëndetje miq. Sonte do të flasim për kursin e prindërimit që zhvillohet online për më shumë se 4 javësh, një kurs mjaft i vlefshëm për tema me interes për prindërit në rritjen e fëmijëve, e që drejtohet nga Edi Gogu, drejtuese e lëvizjes Pro Familia. Edin e kemi në studio dhe na kënaq sa herë që na vjen Edi. Sa e mirë që jetë, falenderoj me gjithë zemër për ftesën. Edhe unë kënaqem çdo herë që kthehem tek studioja jote. Të falenderoj. Të them të drejtën, unë e them nga zemra që Edi ti je një shembull, je një nën shembullore, ke eksperiencë me rritjen e tre fëmijëve, drejtuese e lëvizjes Pro Familia. Unë them Edi që ti ke diçka për t'i dhënë shoqërisë sot. Të falenderoj edhe e thën nga ty më vjen një vlerësim i madh dhe një skuqje faqet. Shikon, nuk është vetëm një konstatimi imi, këto e thonë edhe persona të tjerë. Faleminderit. Shumë kënaqësi të kemi këtu, nisim flasim për kursin e prindërimit online, si nisi ideja? Në fakt ishte një vimësi e asaj çfarë ndodhi vitin e shkuar, që ne ishim të gjithë të detyruar të qëndronim brenda për shkak të pandemisë. Mm-hmm. Së bashku me familjen, me bashortin në mënyrë të veçantë me Tonin, ne vendosëm që ato gjëra që ne bënim zakonisht, takimet me prindrit, trajnimet që ne bënim duke u takuar live me familjet edhe me prindrit, në një farë mënyrë ne u detyruam që të mos t'i zhvillonim më, sepse ishte koha që gjithsecili duhet ishte mbyllur në shtëpinë e tij. Kështu që vjet ne filluam këtë trajnimin ose le të themi bisedat në lidhje me prindërimin dhe marrëdhënien në çift nga shtëpia jon, duke i përcjell mesazhet tona përmes videove. Mesazhe të thjeshta dhe mesazhe që ne mendonim që në atë moment ne ishim duke u sfiduar dhe vendosëm që t'i ndajmë dhe me të tjerët që ndoshta kishin nevojë për t'u inkurajuar apo për t'u nxitur. Kështu që pasi mbyllëm vitin e shkuar, prindërit vazhdonin dhe shkruanin çfarë do të bëjmë këtë vit, ndërkohë që dihet që ne jemi ende, domethënë duke u kujdesur për shëndetin tonë, kështu që kështu ka lindur si një nevojë dhe një kërkesë e prindërve kursi prindërimit online. Po, unë i mbaj mend bisedat e në atë kohë bashkë me bashortin tonë Toni, kanë qenë vërtet me interes të shtuar, edhe prandaj dhe erdhën kërkesa të vazhdueshme nga prindërit edhe ju e vazhduat tamam tani. Besoj që nëse nuk do ishin kushtet e pandemisë, ju do të ishit diku duke organizuar apo jo? Padyshim, ne për shkak të pandemisë vjet ne na u desh të anullonim shumë takime, trajnime që do të bënim në disa qytete të Shqipërisë, por që vendosëm thamë jo, nuk do të themi që është e pamundur, sepse pandemia na e mbylli këtë mundësi, por për të takuar online, ishte një mundësi që ne mund të takoheshim, megjithëse nuk ka atë rezultat, apo nuk ka atë dinamik që ka kur ti je në grupi mbledhur, edhe mund të bësh ato lojrat praktike apo ato ushtrimet praktike. Megjithatë, është prapë një mundësi për të qëndruar njëri tjetrit prapë. Po, megjithatë po funksionon. Po, duket po funksionon. Se po funksionon shumë mirë. Si është konceptuar? Sa herë në javë apo gjatë muajit bëhet ky kurs online? Kursi prindërimit online ka 12 pjesë ose le të themi ka 12 takime dhe ne bëjmë një takim në javë. Në fillim ishte pak sfidë sepse nuk vendosnim dot orarin. Disa nëna kishin orarin sepse në grupin e nuk e di nëse do të jetë në pyetjet e më pas mos ta djeg si përgjigje. Ka problem. Në grupin e nënave të regjistruara ishte vështirë se disa kishin fëmijë të vegjël, moshat e fëmijëve janë të ndryshme, kështu që mezi kemi gjetur një ditë në javë dhe kemi rënë dakord. Po, kemi rënë dakord për të mërkurën në orën 6 të mbrëmjes. Pra, është konceptuar të zgjas 12 seanca. Nëse mund ta quaj kështu. Kushdo mund të marrë pjesë në këtë kurs online? Në këtë kurs, te kursi që ne jemi duke zhvilluar për momentin, e mbyllëm dhe javën e 5, kemi të regjistruar nëna, kemi gjithashtu dhe kandidate ose mothers to be. Kemi edhe nëna që presin të lindin fëmi. Kështu që gjithkush që është interesuar dhe ka dëshirë, mund të jetë pjesë e trajnimit. Po, nëna që kanë më shumë se një fëmi, kanë interes, apo ato thonë që ne kemi eksperiencen dhe nuk është e nevojshme për një? Kemi një zonjë që është e mrekullueshme, ajo është gjithashtu dhe një mikeshe dashur dhe shtrenjtë imja. Ajo ka 4 fëmi. Katër fëmijë dhe ne po zbulojmë, megjithëse unë mund të jem personi që jam duke organizuar trajnimin, ju a thash edhe të mërkurën, i thash ju falenderoj me zemër dhe me shpirt sepse mësojmë nga njëra tjetra, nuk do të thotë sa fëmijë ke, 3-4 dhe e ke vënë, domethënë e ke bërë çek prindërimin. S'ke prindërimi, nevojë të mësosh më domethënë. Prindërimi ka sfida çdo ditë, nuk mund të thuash që unë i di, kështu që edhe të po ju thoja dhe vajza, faleminderit për çdo gjë që mësoj nga ju sepse kemi nevojë për urtësinë e njëra tjetrës, kështu që sfidat megjithëse mund të jenë unike dhe në varësi të fëmijëve dhe të moshës së tyre, ne kemi nevojë për të parë që nuk kemi vetëm në këtë udhtim. Po. Edi, si kanë qenë reagimet e nënave? Jam shumë kurioze të di, më thon impakti i parë i një kursi të tillë. A ja vlen? A ka vletur për to? Unë do kisha shumë dëshirë që mos t'i thoja unë këto gjëra që do të them, po të kisha
zërat e nënave, por ndoshta në një moment tjetër mundet të realizojmë që të marrim disa opinione të tyre. Këshilla, më falni, disa nga mendimet e tyre janë ose komentet e tyre janë që mezi pres të vijë mërkura. Ose po më thot vajza, mami shko në kurs sepse kur ti aty duke biseduar me zonjat e tjera qetësohesh edhe sillesh më mirë. Të gjitha kanë dëshirë për të mbledhur edhe janë të lumtura. Kemi qejf që ta na pëlqen që ta çojmë deri në fund udhëtimin ton. Dhe jo vetëm kaq këto 12 seancat e trajnimit, por duket që në grup është krijuar një miqësi goxha e vërtet dhe autentike. Në grup ne kemi zonja nga Tirana, nga Durrësi, nga Pogradeci, nga Amerika, nga Kanadaja dhe nga Gjermania. Pra janë zonja shqiptare, nëna shqiptare që jetojnë të shpërndara kudo. Po, dhe mlidheni së bashku online edhe ruani atë miqësin, ndoshta dhe luteni për njëra tjetrën. E di sa inkurajim është shumë interesante se si ndërsa ne flasim dhe ndajmë sfidat, kemi arritur në atë pikën sepse grupi nuk njihet, pra aty kemi filluar të njihemi, është një grup i ri. Shumë interesante dhe për mua është e çmuar se si ne kemi krijuar besimin. Shumë e rëndësishme të krijosh besimin te grupi. Edhe zonjat kanë filluar të flasin për sfidat e prindërimit apo në një nga takimet ne i vëmë nota prindërimit ton, stilit të prindërimit, tolerancës, qasjes që ne kemi me fëmijët. Edhe kishte një shkallë vlerësimi, le të themi nga 1 deri tek 7. Kush e bënte këtë vlerësim? Vlerësimin ja bënim secila vetes. Dhe asnjëra nga ne nuk i dha vetes në të gjitha pyetjet notën 7. Që do të thotë që ishte një gjë, domethënë, të gjitha pranuan dhe ishin me zemër të hapur për të treguar që prindërimi ka sfida dhe ne nuk kemi në një farë mënyrë nuk i mund të themi që jemi të përsosura. Ajo që dua ta them është kjo që është krijuar besimi në grup dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po. Cilat janë disa nga temat kryesore, të paktën 5 javët që keni mbyllur, që keni trajtuar? Po në fillim e filluam me prezantimin se çfarë është prindërimi dhe po e shohim prindërimin si një kopësht. Pra, sollëm paralelizmin se si prindërimi është një proces apo është një fazë jetës që nuk mbaron. Fillon që kur kupton që fëmia është duke rritur në barkun tënde dhe vazhdon derisa ti mbyll syt. Dhe gjithashtu pam hapat se si shumë herë prindërimi ynë ndikohet nga prindërimi që kanë bërë prindrit tanë ose atë që ne kemi parë se si është prindërimi njerëzve të tjerë. Dhe i sjellim këto eksperjenca në kopshtin ton. Dhe pastaj se si mbjellja e farave, pra rritja e fëmijës është një proces që nuk mund të bëhet thjesht pa i kushtuar rëndësi, pasi një lloj si bima ka nevojë që ti të kujdesesh, ashtu ka nevojë dhe fëmia dhe jemi përpjekur të njohim zhvillimin e fëmijës tonë, zhvillimin e trurit të fëmijës, edhe cilat janë nevojat deri tani jemi në momentin të kuptojmë dhe të plotësojmë nevojat emocionale të fëmijëve tan. Se shumë herë ndoshta reagojmë në situata të ndryshme dhe themi pse nuk e kupton ky fëmijë këtë, pse nuk e bën këtë gjë që unë ja kam thënë 10 herë, 12 herë. Dhe kur ne folëm se si truri tyre ende nuk është i zhvilluar deri në plotësi, edhe nuk janë krijuar të gjitha ato lidhjet e nevojshme në tru, për ne ka qenë, për grupin e nënave ka qenë, le të themi, një zbulesë e nevojshme. Është shumë informacion që edhe të lehtëson në mënyrën se si do të cilësh me fëmijën. Pra, të gjitha këto pikat e programit janë si një paket ti ke menduar se këto janë temat e rëndësishme, apo ti mendon që në kursin e radhës të sjellësh edhe temat edhe eksperiencat të tjera? Kemi në mënyrë, në momentin kur e kam hartuar apo përpiluar programin, mendova për tema që prekin prindërimin ton nga fëmijëria deri në adoleshencë ose ndoshta edhe në moshën më të rritur. Edhe e kemi lënë të hapur, kemi dhe një pjesë diskutimi dhe momente, unë mundohem që të gjitha nënave pjesëmarrëse t'i lajmëroj, t'i shkruaj më përpara se cila do të jetë tema që do të prezantohet në javën në vijim, edhe ato të kenë mundësi të mendojnë, edhe të shikojnë nëse kanë pyetje, edhe mund të vinë me ide, me sugjerime. Gjëja që jemi duke bërë është që do të mbyllim këtë 12 javësh dhe kanë filluar kërkesat për grupin e dytë. Kështu që në varësi të nevojave të grupit, ndoshta mund të vazhdojmë edhe të kemi takime, le të themi takime këshillimi apo takime ku ne do të bashkëbisedojmë në grup, edhe do të diskutojmë çështjet edhe problemet që nëna do të ngrenë. Po. Edi, pse mendon se këshillimi i prindërve është i rëndësishëm? Mendoj që ne kemi nevojë që të kuptojmë edhe të ndihemi që në udhimin tonë të prindërimit nuk jemi vetëm. Edhe shumë herë kemi nevojë për të dëgjuar dikë që ka ecur përpara nesh, kemi nevojë për urtësinë e personave që janë në grup dhe padyshim prindërimi është një gjë që është përgjegjësi e madhe. Nuk ka të bëjë vetëm me rritjen e fëmijës tënd, por ti ndërsa je duke rritur fëmijën tënd, unë kam thënë edhe këtu në studio, edhe në disa studio të tjera që ne jemi duke rritur dhe duke u kujdesur për qytetarët e ardhshëm. Pra,
jemi duke bërë historinë, jemi duke rritur fëmijët tanë dhe jemi pjesë e rëndësishme e historisë njerëzore, sepse ne dhe fëmijët tanë do të lënë gjurmën e tyre në këtë histori edhe në këtë pjesë të përjetësisë. Kështu që është shumë e rëndësishme që të mos jemi vetëm në këtë udhëtim, sepse nuk është një udhëtim i lehtë, është një udhëtim që ka shumë përgjegjësi. Kështu që kemi nevojë për të këshilluar njëri tjetrin, për të mbajtur barrat e njëri tjetrit, t'i e thedhe më përpara dhe është shumë e rëndësishme që të lutemi për njëri tjetrin dhe ta mbështesim. Edi, përveç se këshillimit online, besoj të rastis duke qenë se ti je në kontakt dhe në marrëdhënie me shumë mikesha të tua, me shumë nëna, me shumë shoqe, a kërkojnë edhe këshillim individual nga ti, sepse ti ke eksperiencë për këtë? Ndodh, siç më ndodh dhe mua që kam unë nevojë të kërkoj të njëjtën gjë tek të këshillosh edhe ti tek dikush tjetër. Kam nevojë dhe unë të këshillohem në situata nga më të ndryshmet, po ka ndodhur. Edhe është nga ato situatat kur ti mundohesh që të ndash parimet që ti mund të dish në lidhje me atë lloj situate, eksperiencën tënde, po mbi të gjitha momentet nëse ti ke dështuar në atë situatë. Unë besoj fort që momentet kur ne kemi dështuar, kemi marrë dhe mësimet më të mëdha. Edhe është shumë e rëndësishme që ti ndajmë këto me persona të cilët vinë për këshillim. Për mua është shumë e rëndësishme që nënat edhe zonjat mos shikojnë Edin këtë se në mendjen e tyre mund të portretizohet sikur Edi është mamaja e përsosur, që nuk ka asnjë vështirësi, që çdo gjë ajo e bën në rregull. Unë kam shumë dëshirë të ndaj që është një udhtim që është i vështirë, është i bukur, por që ka shumë përgjegjësi dhe bëhet mirë kur ti ke Zotin ndihmë dhe krah. Nuk bëhet vetëm, është i vështirë, është udhtim, është i vështirë për ta bërë vetëm. Pra shumë e rëndësishme është kjo pjesë që ne shkojmë tek Perëndia, kemi thënë dhe herë të tjera, ti vetë ke thënë të ulim gjunjët. Të ulim gjunjët, perëndërimi të mbanë gjunjë. Sepse ti mund të pretendosh dhe ke dëshirën e mirë. Të gjithë kemi dëshirën e mirë që fëmijët tanë të bëhen të mirë, të bëhen të Zotit, të bëhen persona që do ta duan Perëndin. Por kjo nuk ndodh më një herë dhe nuk ndodh vetëm nga dëshira jonë. Kështu që çdo ditë ka sfidat e veta, edhe ajo që mund të bëjmë ne është një luftë, duhet kuptojmë që është një luftë shpirtërore. Kështu që betejat fitohen duke përulur gjunjët në lutje. Të gjitha ata që duan ato nëna të reja apo edhe nëna me fëmijë që duan të bëjnë pjesë, ku mund të kontaktojnë apo si mund të regjistrohen për sezonin e dytë? Është shumë për të qeshur, se unë nuk e mendoja që nga Instagrami ku një pjesë e njerëzve që unë i kam miq, nuk janë njerëz që kanë marrëdhënie të afërta siç kemi bashkë. Edhe shumica e nënave që janë regjistruar kanë qenë mikesha të mia në Instagram. Kështu që në rrjetet sociale mjafton të më kërkojnë qoftë në Facebook apo në Instagram. Personalisht të shkruajnë? Personalisht të më shkruajnë numrin tim të telefonit e din shumë shok edhe miq. Kështu që mjafton të mua më duhet vetëm një adresë e-maili që t'i dërgoj gjithë të dhënat e tyre dhe asnjë gjë. Gjithkusht mund të bëjnë pjesë e këtij kursi. Edi, për dikë që po na ndjek, për një prind, për një nën, është duke kaluar në një marrëdhënie të vështirë, stresuese me fëmijët, çfarë do t'i këshilloje? Kjo është një pyetje nga ato që duhet marrësh frymë thellë edhe pastaj t'i japësh një përgjigje. E para, të mos rresh të dhënit dashuri. Ne jemi burimi parsor i dashurisë së një fëmije. Pra, fëmijët e presin dashurinë nga mami dhe nga babi. Dhe nëse jemi duke folur për një nën, fëmija pret që mami ta doj gjithkohën, ta duroj gjithkohën, ta pranoj. Le të jemi të mençur për t'i dashur fëmijët tanë duke vendosur kufi. Duke vendosur kufi të shëndetshëm, nëse fëmija është duke shfaqur një sjellje ose një tepar zemre që nuk është i duhuri dhe që ty të shqetëson, edhe kur e përqafon, është e rëndësishme ta sigurosh që ti e do fëmijën tënd, të dua shumë, je shumë i mirë. Dhe në një moment më pas ti mund t'i thuash, por ajo sjellje që ti po bën dhe i referohesh asaj sjellje, mua më lëndon dhe nuk më pëlqen. Dhe në asnjëherë ne nuk duhet të dorëzojmë dhe themi, shumë herë dëgjoj nëna për fat të keq që thon, ky fëmijë nuk bëhet. Nëse ne themi që ky fëmijë nuk bëhet, atëherë kush do ta bëj këtë fëmijë, në kuptimin kush do ta mbështes. Kështu që unë do të thoja, t'i japi dashuri, të mos hezitoj ta pranoj fëmijën siç është, por gjithmonë duke e ndihmuar që fëmia të kuptojë atë çfarë është duke bërë. Pa. Dhe padyshim, unë besoj në fuqinë e lutjes. Po. Shumë e vërtetë, sepse janë të vështira ndonjëherë marrëdhëniet me fëmijët kur ti e the shumë mirë që duhet ti pret që ai të bëjë çfarë ti dëshiron dhe të shkëlqejë çdo gjë. E pastaj për shkak edhe të situatave stresuese shpesh ne nënat përfshirë dhe mua, e ngrejmë zërin ndaj fëmijës. Megjithatë duhet maturi, urtësi edhe siç the lutje përpara Perëndisë.
Jam dakord, por fëmijët duhet të kuptojnë që tek ne do të gjenë gjithmonë një derë të hapur, sepse nëse mbyllet dera e familjes, pra jo dera ku ti merr dashurinë tënde parsore, ku do ta gjej dashurinë ky fëmijë? Do kërkohet, do përpëlitet që ta gjejë jashtë familjes. Dhe është shumë e rëndësishme që për hir të fëmijëve ne prindet duhet të shkelim egoizmin ton, sepse egoizmi ynë është që ne ti marrim dhe ti nxjerrim fëmijët përpara shoqërisë si trofe. Ky është fëmia im i pagabueshmi, fituesi i çmimeve, ky është një fëmijë mrekullueshëm. Shumëherë do na duhet që këtë egoizmin ta fusim në sirtar, apo nuk e di ku duhet ta zhdukim, por të bëjmë më të mirën për të mbështetur fëmijën tonë, pavarësisht sa i mund mos jetë fëmia që është duke, më falni, mund mos jetë fëmia që është duke bërë maksimumi dhe të ketë arritur potencialin e tij, por është rëndësishme që të ndihet i dashur edhe i pranuar nga ne. Po. Edi, unë dua të të falenderoj shumë, faleminderit për gjitha këshilla që na jep, të uroj shumë suksese në kursin e përndërimit online, pra ishte të ditën e mërkurë, ora? Në orën 6. Në orën 6. Por në modulet e tjera, ne do të vendosim ditën e dhe orën e kursit, që pas nevojës e prindërve pjesëmarrës. Shumë suksese, Edi. Faleminderit shumë edhe për ftesën. Faleminderit ty. Prindërimi duket mjaft i vështirë sot. Kohët kanë ndryshuar, por ajo që nuk ndryshon asnjëherë dhe na motivon edhe mëson është fjala e Perëndis. Sa herë është ecur sipas principeve dhe vlerave biblike, në fakt ka patur një rezultat të mirë në edukimin e fëmijëve edhe të një prindërimi të suksesshëm. Ka vështirësi, por ka betejat fituara. Rikthehemi pas pak.